nderuar qytetar. Edhe pas më përpara, të lutem. Pas tërmeti të datës 26 në dorë 2019 ju keni aplikuar dhe jeni shpallë fitus në programin e bonusit të qiras. Por ky program është i përhershëm deri në rindërtimin e plotë të shtëpisë tuaj. Që ky rindërtim të bëhet i mundur ju duhet të aplikoni në regjistrimin e elektronik. Pranë njësisë tuaj administrative. Nxito tani, afati i fundit është për aplikim të data 28.2.2020. Okay. Mund ta tregojmë edhe për kamerën, po ndërkohë un kam jetuar ke godina 19. Kam qenë shumë e rregullt me pagesën, me dritat, me ujin të gjitha, që në 2016. Jam pensioniste, nuk kam asim mbështetje, pension ma 106.000 lek, i lutem që vërrisë të më ndimojt më futi një stre. Nuk, po, e vetë me pa, nuk kam kundërshtim nga qeveria. Fare, jam në kraun e qeverisë, edhe pos më dha shpi, prap për ata do votoj. Ju lutem shumë na ndihmojnë, na futin në shtëpi. Si jam e vetme dhe nuk e përballoj dot ekonominë. Ku po jetoni tani me qira? Me qira. Dhe po i paguani nga të ardhurat tuaja apo? Po, me të ardhurat kam punuar deri tani, tani nuk punoj dot më. Kam dhe moshën që se përballoj dot. Po, me shtetin jam shumë në rregull, kam paguar. I lutem shumë kryeministrit të na ndihmojë. I kam gjitha kontratat e shtëpis, pagesat, të gjitha jam shumë e rregullt. Nuk i kam asnjë qindar. I lutem shtetit vetëm kaq. Nuk jam në kundërshtim me qeverinë fare. Jam me asaj gati krau, prap dhe pas më dha shtëpi, prap të do votoj. Nuk e kthej dot. Kaq kisha, ju lutem. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mbi 15 vjet, taksa paguse rregullt me leje nga ato, ne ishim një shtres që ishim një plagë sociale, mund të themi, dhe aty me leje të shtetit. Godina ka qenë e shkatëruar, vetëm tullat ishin të shtetit. Gjithë puna tjetër ishte jona, bjesa jonë. Mënyra se si kemi dalë ne aty, ishte nuk di çfarë të them. Edhe në një vënd tjetër, si kur t'ishim të huaj, unë isha në puna të ditë dhe kam ardhur, policia më ka zënderën, nuk kam marrë asgjë. Tani, shteti na hapi një dritë jeshile dhe na tha që ju do trajtoheni një vit me qira, një vit si fillim. Mbas 2 muaj, a 3 muaj, nuk di të flasë me datat sakta, na kanë bërë një lajmërim dhe na thanë, për ju është hapur një dritë jeshile. Do të trajtojeni si gjithë të tjerët, si shtëpi të prishur nga tërmeti me formularin DS5. Dhe ka vazhduar bonusi i qiras për 3 vjetë. Tani nuk dim pse na skualifikuan. Ku van këto se me DS5-ën meret fondi nga Evropa? Fondet për ne, ku van? Kjo është pyetja ime për kryeministrin. Te bashkia kemi bërë një kërkesë dhe akoma nuk na kanë kthyer përgjigje. Po kur e keni bërë? Ka shumë kohë? Po. Ka një muaj e sa? Ka një muaj e sa para vitit të ri. Po. Ai që tërmeti i dytë për ne. Edhe vazhdojmë përsëri në qiell të hapur jemi. Ju 3 vite jeni trajtuar me bonus qiraje. Me bonus qiraje si persona të me shtëpi të dëmtuar nga tërmeti. Ju është premtuar që kur të ndërpritet ky bonus do të keni qejtë. Do veni në shtëpinë tuaj. Tek zona e 5 majit. Çfarë ka ndodhur? Tani na kanë skualifikuar, nuk dim arsyen. Kjo është. Për sa vite jetoni në? Mbi 15 vjet, unë atje atë godinë e kam gjetur, atë shtëpi ku kam jetuar unë, e kam gjetur vetëm tulla. E keni rekonstruktuar vetë? E kam bërë, nuk di sa të them, prandaj dhe për këtë jam shumë e revoltuar. Po kontrata që keni pas me bashkinë që qëndrojnë, qëfar kontrate ka qënë? Kishim kontratë qiraje, kishim kontratë qiraje një vjeqare, me qyteti studenti. Ama paguanim qira, paguanim drita, ujë, gjithka. Sa paguanim? E rinovonin kontratën çdo një vit? Na i rinovonin ata, nuk ishim spatus, zaptus si së fëmë këta. Sa paguani të da? Paguaja në 100.000 qiran, drita ujë më vende në 150. Ishi të knajshu me e testën aty, pavarësisht kushteve të vështira? Pavarësisht kushteve të vështira, unë shtëpin e kisha bërë për qekin tim. Sepse
imagino, i ke hajde partit në pushtet, jo doja privatizojmë, sepse ajo ishte godin që e kishte humbur destinacionin për çfarë ishte. Ishte kthyer në godin familjarësh, kishte vite. Tani ku po jetoni? Me qira. Me të ardhurat tuaj. Po shkojmë në bashkim nuk merrni. Jo, jo, nuk marrim asgjë. Asgjë e paguaj vet. E paguaj vet. Jemi të marrë santarje. Un jam vetëm. Je vetëm. Vetëm. Si po e përballon? Po ç'a të bëj? Je në punë? Po në punë do punojm se ndryshe s'kemi ç'a të bëjmë. Ky është shteti jon. Strehon ata që vinë nga jashtë dhe ne na flak në rrugë. Në mes të dimrit. Ky është tërmet më i madh se i Turqisë. Shumë faleminderit.